Dhe Tani kemi Lordi që së fundmi se ti ma the do e thuash ti prap. Çfarë kishte personi dëmtim interesant? Lamine Yamal ka një njoftim nga Barcelona në Twitter, Lamine Yamal është dëmtuar në zonën publike. Perl. Dëmtim në zonën publike në futboll nuk kisha dëgjuar ndonjëherë, po shikosh komentet te kjo foto, ishin nivel tjetër. Kështu dëmtimesh paçin të gjithë. Kështu kështu dëmtimesh. Ky 18 vjeç ka Dhe filluar ato aty në foto i janë tani të dashurat e këtij, Po, si të funksionon? dashurat foto janë një pesë të dashura që pati vitin e kaluar. Tani ky aktualisht Të, është me të këtë këngëtaren. deklaruara që janë marrë vesh, se nuk i dihet. Tani ky aktualisht është me këtë këngëtaren apo jo? Po. Kjo që kjo është 25 Kështu duket? mendoj, nëse deri kur xhirohet ky emision dhe transmetohet, nuk e ka ndruar, është akoma me atë. Kjo është ajo këngëtarja që i bleu Ferrari ky së fundmi, kështu që u përfol edhe për një lidhje me Mastantuonon Shiko, e unë Realit. thash unë, jo, ja, Lamine Yamal, unë po të jem shofer i tretë i autobusit, unë do kisha bërë jetën më keq nga ai. Ore, po dhe unë ne ko, ne bëjmë kështu se s'kemi mundësi se të Po kishim pra, mundësi. ore, shoferi autobusit të Elbasanit me qenë i ekipit, do kisha harbu. Me atë portirin.